Përshëndetje, uroj t'jeni mirë. Tema që do të zhvillojmë sot është me gjuha shqipe e klasës 10. Është një temë që në fakt i përket funksioneve gramatikore, por që ka shumë lidhje edhe me të folurit dhe me të shkruarin tuaj të përditshëm. Shkojmë faqen 153, do të punojmë përmes librit digital në mënyrë që të më ndiqni konkretisht përmes tekstit. Dhe mësimi është gjymtyrët e veçuara. Paraprakisht do t'ju lexoj një fragment nga një pjesë që është këtu nga historia e artit të Gombrich, mbi artet vizuale dhe konkretisht pikturën në antikitetin grek. Zgjimi i madh. Do të vini re që gjatë lexuarit, unë do të shkëpuz disa gjymtyrë përmes të folurit dhe këto përmes të shkruarit janë shkëputur me presje, janë ndarë me presje. Në fund do t'i analizojmë dhe do t'i shikojmë çfarë funksioni kanë ato. Zgjimi i madh. E vetmja mundësi për të pasur një ide sado të vagull për pikturën e hershme greke janë pikturat në balt. Këto enë, të pikturuar rëndom, quhen vazo, edhe pse më vonë përdoreshin për të mbajtur verë e vaj, jo lule. Pikturimi i vazove u shndrua në një industri me rëndësi në Athinë dhe zanatçinë të rëndom. Të punësuar në këto punishte, kishin po aq dëshirë për të sillë gjëra të reja në prodhimet e tyre, sa dhe artistët e tjerë. Në vazot e hershme, të pikturuara në shekullin e 6 para Krishtit, ende shohim gjurmë të metodave egjiptiane. Shohim dy heronj të Homerit, Akilin dhe Ajaxin, duke luajtur dam në çadrën e tyre. Të dyja figurat paraqiten krejtësisht në profil, kurse syt ende duken si të parë nga përballë. Por trupat e tyre nuk janë vizatuar më sipas modelit egjiptian. As krahët dhe as duart nuk dalin në pa qartë e prerë. Marrim nënvizuesin dhe shikojmë disa nga gjymtyrët dhe konkretisht të pikturuara rëndom. Përveç se është një përcaktor, pam që gjatë të folurit e shkëputa në përmjet intonacionit, është futur dhe mes presjeve, të punësuar në këto punishte, në vazot e hershme, Akilin dhe Ajaxin, këto gjymtyrë, edhe pse u shkëputur me pauzë në folur, janë ndarë edhe me presje në të shkruar. Këto quhen gjymtyrë të veçuara. Por konkretisht, çfarë janë gjymtyrët e veçuara? Vim në pjesën tjetër të mësimit, ku është teoria, dhe duhet të thënë që gjymtyrët e veçuara janë gjymtyrë të dyta të fjalisë, kryesisht përcaktor, ndaj shtim rrethanor dhe kundrinor, të cilat funksionojnë në mënyrë të mëdhenjshme kuptimore, duke marrë edhe vlera stilistike e shpresë. Si ndodh kjo? E para, sepse kur lexojmë këtë lloj fjalish dhe këtë lloj gjymtyrësh ne i shkëpusim me pauzë në të folur, kuptohet që i shkëpusim edhe nga ana intonative, gjë që shprehet përmes presjeve në të shkruar. Këto lloj gjymtyrësh, që thamë kryesisht mund të jenë përcaktor, ndajshtim, përcaktor kauzuesor, brenda përcaktorit, pothuajse të gjithë llojet e përcaktorëve shkëputen, kundërnor dhe rrethanor, zakonisht janë të zgjeruara. Them zakonisht se jo gjithmonë dhe çdo gjymtyrë e veçuar është dhe e zgjeruar njëkohësisht, por pjesa më e madhe e tyre deri diku janë dhe të zgjeruara. Tani kur bëhet, ti shikoj me radhë gjymtyrët e dyta dhe duke parë gradualisht edhe çfarë vlere stilistike dhe shprehse marrin ato dhe çfarë funksioni ka ky veçim i gjymtyrëve. Shkojmë në faqen 154 dhe filloj me përcaktorët e veçuar. Duhet kujtojmë që përcaktorët e veçuar po e theksoj janë të gjithë llojet e përcaktorëve, nuk është vetëm përcaktori me përshtatje. Por gjymtyrët e veçuara në përgjithësi, sidomos përcaktorët e veçuar në veçanti, funksionojnë si një pjesë fjalie e varur. Dhe këtu është dhënë një shembull ku fjalia e parë i vlerësuar me çmimin më të rëndësishëm të fjalit të festivalit është përcaktori veçuar, është krejt i ngjashëm në rastin e dytë me pjesën e nënrenditur përcaktore, që ishte i vlerësuar me çmimin e parë të festivalit. Gjë që do të thotë se ato funksionojnë të nga ana kuptimore të mëdhenjshme, gati si një pjesë e veçantë e fjalisë. Duhet mbani mend dhe keni parasysh që jo vetëm emrat ose grupet emrore marrin përcaktor të veçuar. Edhe për emrat kanë përcaktor. Në përgjithësi, rregulli është që përcaktor, kur një fjalë për thamë është për emër dhe shoqërohet me një përcaktor, i zgjeruar ose jo, i çdo lloj qoftë, ky përcaktor veçohet nga pjesa tjetër e fjalis dhe mund të jetë i zgjeruar ose i pazgjeruar dhe mund të jetë para ose pas
saj, në përgjësi, ndodhet në përgjësi të gjithë gjymtyrët e veçuara, kur janë dhe të zgjeruara, ndodhen pas fjalëve bërthan, flasur për caktorët. Megjithatë, kjo nuk është absolute dhe do të shikojmë pak, tashti do shkojmë pak tek ndajshtimi i veçuar. Çfarë duhet kemi parasysh te ndajshtimi? Kujtojmë një çfarë është ndajshtimi. Përveç se për kufizimin që na jepet këtu që është një lloj përcaktori dhe vlen për të spikatur një tipar personi a një sendi, duhet marrim parasysh që është një mënyrë e rimarrjes së gjymtyrës kryesore, e rithënies së gjymtyrës kryesore duke evidentuar një gradë, një profesion, një tipar, një titull, një emërtim e të tjera. Ndajshtimet e veçuara zakonisht shprehen me grupe emërore. Mirë po, kjo nuk do të thotë që kemi edhe ndajshtimet veçuara të pazgjeruar, pra vetëm me një gjymtyrë. Ajo që duhet theksuar është që duke qenë se ndajshtimet e veçuara shprehen edhe me grupe emërore të zgjeruara, ato në përgjithësi qëndrojnë pas emrit bërthan. Por, në një pjesë të mirë të rasteve, për efekte të veçanta stilistike, ne i nxjerrim ato dhe para emrit bërthan. Kujtojmë pak të gjymtyrët kryesore të fjalisë që thamë që struktura e zakonshme e një fjalie është krye, ose struktura e rregullt e një fjalie është kryefjalë, kallëzues, kundërnor, rrethanor. Dhe thamë që theksin logjik në një fjali dëftore normale, me këtë renditje gjymtyrës e merë folja ose kallëzuesi. Kur ne duam të theksojmë një pjesë të gjymtyrëve, sidomos gjymtyrët e dyta, flas kundërnor dhe rrethanor, dhe duam që peshën logjike, theksin logjik ta zhvendosim nga folja të këtë gjymtyrë të dyta, i nxjerrim ato përpara kallëzuesit. Pra i zhvendosim në fjali. Dhe në këto raste, jo vetëm kundërnor dhe rrethanor, por gjithë gjymtyrët e dyta marrin edhe vlerë shprese dhe stilistikore. Ne dimë që prishja e rendit zakonshëm të fjalisë ka të bëjë me dukurinë e inversionit në letërsi. Prandaj, përveç vlerës dhe mvetësisë kuptimore dhe anës stilistikore, këto marrin dhe kanë dhe funksion shprehës në fjali ose në tekst. Konkretisht, banori atij qyteti të lashtë, Dardani mbante edhe emrin e tij, ne kemi që ose në përgjithësi tek ndajshtimet e veçuara, ndodhen pas emrit bërthan, këtu është vendosur dhe është nxjerr para edhe për të dhënë peshë kuptimore si gjymtyrë veçuar, edhe për të dhënë vlerë shprese në fjali pikërisht kësaj gjymtyre, banor i atij qyteti të lashtë. Dhe në fakt theksi logjik në këtë rast nuk është çfarë titulli ose çfarë emri mbante Dardani, por banor i kujt qyteti ishte. Keni parasysh që ndashtimet në përgjithësi shprehen me emra në trajt pashuar të rastës emrore. Mirë po, kjo nuk është gjithmonë absolutisht e tillë, vetëm sepse një pjesë e këtyre ndashtimeve jo rrallë përshtaten me emrin bërthan në rast. Konkretisht, sa po përfundoi bisedën me anën, prezantuesen e re. Në këtë rast, ndajshtimi i veçuar, prezantuesen e re, përveç se është një gjymtyrë e veçuar, është përshtatur në rast me emrin bërthan. Po thuaj se të gjithë shembujt që kemi, janë këto me zeza, janë ndajshtimet e veçuara që të gjitha, janë ndajshtimet të veçuara. Pjesa më e madhe janë pas fjalës që përcaktoj, me përjashtim të rastit banori atij qytetit lashtë që e kishëm dhe zhvendosur për t'i dhënë dhe një vlerë më të fortë dhe një tekst më të fortë logjik në fjalik sa një mëtyre. Tani, rikthehemi dhe në qik të kajo që thamë mbi rrethanore dhe kundrinore të veçuar, në përgjësi, duhet dini që këto lloj gjymtyrë është të veçuara që njëkohësisht janë edhe të zhvendosura nga rendi i tyre i zakonshëm, i gjejmë në letërsinë artistike dhe në analizat e teksteve të ndryshme që ju mund të bëni, mund t'ju kërkohet thuhet se çfarë efekti ose pse është bërë zhvendosja e gjymtyrëve nga rendi i tyre i zakonshëm. Pikërisht për këtë, përmes veçimit, pra mvetësisë kuptimore, theksit kuptimore dhe theksit logjik, ato marrin edhe vlerë shprese në tekst. Keni parasysh edhe kur analizoni tekstet dhe kur juve doni të shkruani tekste dhe doni të vini pikërisht tekstin në këtë gjymtyrë të dyta, përveç se i veçoni me presje, edhe i zhvendosni në rend, nga rendi i tyre i zakonshëm. Keni parasysh diçka tjetër, që kur gjymtyrët e dyta ndodhen në krye të fjalisë ose në fund të saj, ndahen me presje. Kur ndodhen në mes të fjalisë, futen mes presjesh. Vim pak tek kundërnorët dhe rrethanorët, kemi parasysh që është tendencë që një pjesë e këtyre kundërnorëve me parafjalë të lidhur me
që kanë përpara ligjet para shpreh para fjalore në lidhje me në raport me kanë tendencë më të madhe për të veçuar nga pjesa tjetër e fjalës. Ky është mësimi, nuk e di nëse ka pyetje, mundet që pastaj të na bëni në grupe të veçanta. Para se të kalojmë tek ushtrimet, në cilat unë do t'ju bëj vetëm nga një shembull për secilin dhe pjesën tjetër ju do ta zhvilloni vetë, do bëj një kuic të shkurtër, shumë i thjeshtë, krejt elementar, vetëm për të parë se deri në çmas është kuptuar mësimi nga ana juaj. Dhe ju, paralel me mua kur unë lexoj pyetjet, do të plotësoni kuicin. Pastaj më dërgoni pyetjet në WhatsApp ose unë ju dërgoj përgjigjet e sakta. Pyetja e parë, e vërtetë apo e gabuar? Në fjali, sapo takoj erën shoqen e saj të ngushtë, nuk duhet përdorur presja. E vërtetë apo e gabuar? Tjetër. Në fjalin, qyteti rrethuar nga ndërtime pa plan e kishte humbur bukurinë e tij, përdorimi i presjes është i sakt. E vërtetë apo e gabuar? Gjithashtu, e vërtetë e gabuar është dhe kjo pyetje, në fjalin, e sapo diplomuari është vendit, ajo u kthye në Tiranë. Në këtë rast është i sakt apo jo përdorimi i presjes? Besoj më ndiqni ndërkohë që përmes videos dhe i plotësoni në vërtetë ose e gabuar. Në fjalin, djali një banor i zonës po vinte me vrap. Nuk duhet përdorur presje. Nga ana intonative po ta vini re dhe kur presja nuk është vënë, vetë intonacioni i zërit të bën që ta dallosh gjymtyrën e veçuar. Në fjalin, nën Tereza, një grua e madhe që e një bota, ka një rrethanor të veçuar. Gjithashtu pyetje me e vërtetë e gabuar në fjalin. Krahas muzikës, ajo merre edhe me sport. Ka një përcaktor të veçuar. Kujdes ato para fjalë ju bëjnë të mendoni çfarë lloj gjymtyre është. E vërtetë apo e gabuar? Pyetja tjetër. Në të folur, karakteristika e veçimit është intonacioni dhe pauza. E vërtetë apo e gabuar? Gjymtyra e veçuar ka ngarkesë më të madhe kuptimore dhe stilistike. Tu do të zgjidhni alternativën e saktë. Të gjitha gjymtyrët e veçuara vendosen mes presjesh, kur ndodhen në mes të fjalisë apo në fund fjalisë. Të gjitha gjymtyrët e veçuara ndahen me presjen kur ndodhen në fillim të fjalisë, në mes të fjalisë. Dhe tu do të zgjidhni alternativën e saktë. Në fjalin vendosi të shkonte në vendlindje në shkollë ka një kundërnor të veçuar apo një rrethanor të veçuar. Alternativa tjetër, pra do si dhe një alternativë. Në fjalin, të gjendur para kësaj disfate, ata u detyruan të largoheshin. Ka një përcaktor të veçuar, apo një rrethanor të veçuar. Zgjidhni alternativën e sa. Në fjalin, larg, në malë shihej dëbora e parë. Ka një ndajshtim të veçuar, një rrethanor të veçuar. Zgjidhni alternativën e saktë. Në fjalin, Albani, sportisti më i ri i skuadrës, solli medalje të artë, ka një rrethanor të veçuar apo një ndajshtim të veçuar. Mos harroni që ndajshtimet janë rimarja e gjymtyrës kryesore në një mënyrë tjetër. Dhe e fundit, në fjalin, aktori i vlerësuar me çmim më të rëndësishëm të festivalit, po jepte një intervistë ka një kundërnor të veçuar apo një përcaktor të veçuar. Do ishin pyetjet e kuicit. Kthejeni një video për të marrë për dhe njërë pyetje dhe pastaj do të më dërgoni përgjigjet në WhatsApp me një fletë, si të një. Ndërko, shikojmë që të kushtrimi një, do bëj vetëm nga një shembol për shtë kushtrim, kurse pjesën tjetër të kushtrimeve do të punoni në libër, në qënë se janë shumë, mund dhe proni që gjysma e klasës, pjesë e pare klasës të bëj vetëm gjysmën e parë të ushtrimit, pra të gjdo ushtrimi, dhe gjysma e dytë e klasës, gjysma e dytë të çdo ushtrimi. Fjalia e parë. Fjali që unë po i bëj shembull nuk keni nevojë të punoni. Aktoria me preardhje shqiptare që jeton në Amerikë, Eliza Dushku, solli në vitin 2016 dokumentarin e saj për Shqipërinë të titulluar Dear Albania, e dashur Shqipëri. Eliza Dushku, ndajshtim i veçuar. Kalojmë në ushtrimin e dytë, prapë në një shembull. Do i gjejmë gjymtyrën e veçuar dhe do themi çfarë funksioni ka ajo në fjali. Faqja gol.com ka shkruar për duelin Shqipëri-Zvicër në kampionatin e Europian France 2016, duke thënë se kombëtarja zviceriane pothuajse ka më shumë shqiptar se ajo e Shqipërisë.
Kalojmë poshtë. Jemi tyra të veçuara, marim fjalin e parë sërish. Në vendin e zakonshëm, në shkallët e lindjes, qëndron miku më i ngushtë i klubit të futbollit Prishtina. Do t'ju vënë duke diçka këtu që në përgjithësi, sidomos rrethanorët, kur janë gjymtyrë të veçuara dhe zhvendosen njëkohësisht nga pozicioni i tyre i zakonshëm, vargëzohen. Pra ka një sër rrethanorë që mund vendosen në këtë mënyrë si gjymtyrë të veçuara, njëra pas tjetrës. Shikojmë ushtrimin 4. Ushtrimi 4 thotë llojin e përcaktorëve të veçuar me të zeza. I ngjashëm, ju kujtua komenti i ti, ngjashëm e komentet e prindërve dhe u vu në mendime. Në këtë rast kemi një përcaktor me poshtatje, është i sqaruar dhe ndodhet pas bërthamës së tij. Shkojmë pak të kushtrimi mbrapa, faqen 156. Këtu do t'ju kujtoj diçka që thamë që një pjesë e gjymtyrëve të veçuara funksionojnë si pjesë, nuk janë pjesë të veçantat një fjalie, por funksionojnë si tilla. Ndaj dhe shumë lehtësisht në këtë lloj gjymtyrësh mund t'i kthejmë në pjesë të nërenditura. E rrethuar nga një tis lumturie, vajza dukej dhe më e bukur. Por më mirë mund ta them këtë gjymtyrën e veçuar, përsa ato ne kemi në krye, në pjesë nërenditur shkaktore. Nga që ishte rrethuar nga një tis lumturie, vajza dukej edhe më e bukur. Në rastin e dytë keni një përcaktor dhe lehtësisht mund ta kaloni fjalin në një pjesë të gjymtyrën e veçuar në një pjesë të nërenditur përcaktore. Në ushtrimin tjetër, më në fund, kemi të bëjmë me një rrethanor kohe, pas dy ditësh, gjithashtu rrethanor kohe, të cilët e theksoj përveç janë gjymtyrë të veçuara, janë dhe zhvendosur nga pozicioni i tyre, pra marrin dhe një forcë më të madhe shprese, këtu e kemi të shprehur në grupe më rrallë. Në tek ushtrimi 7, do shpjegojmë përdorimin e presjes dhe aty ku mungon do t'a vendosim. Në fjalin e parë, u larguan pak minuta më vonë në një situatë të tensionuar mes tyre, është e vendosur dhe me qënë se kemi të bëjmë një gjymtyrë të veçuar, argumenti është që presja është e domosdoshme. Kurse në fjalin tjetër, nga mërzia, marrim 6-ën, nuk donë të bisedonte atë ditë mas këndë, i bie që duhet vendosin presje nga mërzia, rrethanori i shkakut, duhet, është gjymtyrë e veçuar dhe është vendosur një kosisht, duhet ndarë me presje nga pjesa tjetër e fjalis. Dhe kushtrimi 8, në që ose ju duke se janë shumë, mund të bëni vetëm nga një fjali për gjithdo loj gjymtyrë të veçuar, por duke pasu për asysh nga një fjali dhe për përcaktorin dhe për ndajshtimin, nga një për kundrinor dhe nga një për rrethanor. Tu zgjidhni vetë 5 deri në 6 fjali total për ushtrimin. Ky ishte mësimi për sot. Ju uroj shëndetet.